Nga e premtja e 14 qeshorit deri të dielën e 14 korikut, vëmendja e futbollit europian do të jetë Gjermania, pasi nis kampionati europian i futbollit. Të premten të zotët e shtëpisë do presin ndeshjen e parë Skoci në atë të Euro 2024. Në turne marrin pjesë 24 vende duke përfshirë në mbajtës të titullit përkatësisht Republika Çeke, Slovenia, ish Çekoslovakia e vitit 1976, Danimarka, Franca, Gjermania, Italia, Holanda, Portugalia dhe Spanja. Euro 2024 do të mbahet në 10 qytete. Në Durrës rikthehet fan zone për këtë kampionat me një ekran gjigant dhe mundësi argëtimi pa fund. Durrësi fan zone është hapësira e posaçme e krijuar në sheshin e Volgës, që do t'i ofrojë mundësi adhuruesve të futbollit për të ndjekur nëpërmjet një ekrani të madh të gjitha ndeshjet e kampionatit europian të futbollit. Punimet e fundit përpara se Durrësi fan zone të presë spektatorët e futbollit mbrëmjen e së premtes po kryen dhe gjithçka është gati. Kujtojmë se në Euro 2024 luan dhe Shqipëria, përkatësisht në grupin B, me Spanjën, Kroacinë dhe Italinë.